Të nderuar qytetarë dhe qytetarë, Shqipëria në 14 maj nuk pati zgjedhje, por një kasapan të vërtet zgjedhore. Këto votime ishin votime të kriminalizuara dhe të orkestruara kjo kriminalizim nga Edi Rama dhe Qeveria, dhe ne me fakte dhe me prova të pak undushtushme, do bëjmë zhdo dit dhe tyren tonë që dhe qytetari mi fundit ta kuptojmë më së miri dhe në mërën më të qartë kasapanën zgjedhore të 14 majtë. Zdo moment i proces gjithor, që nga kreu dhe deri në bazë në qëndër me fundit votimit, manipulimi, shkatërimi standartit gjithëve, kriminalizimi me gjitha format, ka qënë ajo që ka dominuar këto votime të neveriqme dhe të shumtuare. Ti marim qështet me radhë, që nga kreu, elementit themelor, i cili ka qënë dhe kompromisimi mafë, midis opozitës dhe shumicës, ka qënë identifikimi biometrikë, për të evituar njëre për gjithmon votimin e shumë fisht dhe njëherëzi votimin familjar. Qëfar ndodhi në 14 maj? Qindra qëndra votimi, bi 700 e kusur të tila, të cilat mbulonin rrëth 500.000 votus, nuk patën identifikim biometrik, dhe ashtu si që kurse u vrejt, do të shikojnë dhe më poshtë, me shumë dhe me faktin, mërë dhe qanë në kuqovë, por ka që në të tërë republikën, votimi i shumëfisht, njërës që votonin me karta tjera për personat tjera, pra një badërdi zjedhore, deri dhe në votimin e ashtindat e votimit, ishte një fakt i cili shkatëroj rezultatën zjedheve. Fakti ishte që vetë kryetari këj qëzës, Iliran Qelibashi, nuk mundi të identifikon të vetën e ti në mënyrë biometrike, e ndërkoj që Komision që ndori zjedheve ti, ka arëgjuar mbi 20 milion euro të cilat u shpërdoruan, nuk shërbjën për asëgjë, për kundra zi, shërbjën për shkaterimin e procesit gjithor. Së dyti, dy standartet e shëmtuare të të spakut dhe të këqizës. Kemi përbal dy realitete, u denoncua publikisht edhe në spak, me fakte dhe me prova, me zë dhe figurë të cilët i pa e tërë Shqipëria, në rastin e kryetarës bashkisë në detyrë në atë kohë, Majlinda Bufi në Roskovec, që shantajonte haptës dhe pengonte me besmarën e votime, duke shkelur në mërën më skandaloze në jenin 329 kodit penal, për shantaj dhe pengim në zjedhe, e për cilë nuk ndodhi as gjë, as një veprim, as një hap, as një vizje, nërkohë që të shqiptari me i fundit, fali me, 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 me misionit investiativ për biranjat, e pa me zë dhe me figur këtë vepër, këtë krim të vërtet zjedhore. Nga në tjetër, kandidati për bashkine i marës, Fredi Beleri, i skenohet një seri poshtërsira shka policia së bashku me të infiltruar të dënuar në parë si mashtru se tjere tjere dhe u arrestua me pretendimin për ndërhyrën procesin që edhore. e dhore e shqiptare me i fundit e kazë gjuarësin dhe mënqurin të kuptoj ja Malinda Bufi e shkel ditën për djel ditë, e shojnë të, të tërë dhe nuk në vizit gishti për arsyrën shumë të thjesht që kjo drejtësi e kapur shërptore e bishtiri lindjesë ti shërben të strategjisë së faktit kryer, pra le të zgjidhet kryetari i bashkisë, pas ka se më mbrapa shojmë e bëjmë dhe kalojmë në heshtje dhe në harres. Ata mund ta bëjnë, po asnjë shqiptar nuk e, e ha këtë gjë, e beson këtë gjë dhe e pranon këtë gjë. Dhe ne jemi këtu për të mos ta pranuar. Së treti, të gjithë qendrat e votimit në tërë Shqipërinë, pra më, më saktë qendrat e numërimit në gjithë Shqipërinë, atje ku materializohej rezultati zgjedhor, e keni parë me sytë tuaj, me prova filmike gjithfarash, ku ju dini që edhe më shumë se gjysma e tyre kontrolloj një 100% nga rilindja, u këthyen në vërtet në qëndra të një zderhali dhe të i manipulimi të patë të një procesit të numërimit. Duke rëmbyrë vota dhe duke bërë demonstrime nga më të fliqurat. Shëmbët konkret ku është një rast konkret ku të gjithë lojët e manipulimit zjedhor, i gjemë atje. Së pari, po të shikojmë më skandalozin, në foto nëmër një do të majapi regjia, do të shikoni që ambjent e votimi, ambjent e në darë në dy dhoma, njëra e erët pa kamera, pa kamera, ku shdo gjithë duhet jetë pra të të dini me kamera, shikoj të gjithëve primë që të ndodhë me votët shqiptarve, dhe me një derë të pasme që komunikon nga prapa, për të bërë të gjithë poshtërsirat e mundshme që mund të imaginojnë. Qëfarë thotë kodë i zjedhorë? Zdove primi që da numërimit pra, duhet jetë në nëvëshgimin e kamerave, i monitoruar nga të gjithë dhe i parë nga të gjithë publikisht. Ja ku i keni, me vrima, me rëza, nga prapa, pa kamera, në mënyrë që vjedhja, manipulimi, rëmbimi i votave të vazhdojnë të padjë. Të rastik për qovës është skandalos dhe është e, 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 e jashtë zakonshme të, për, për këdo që do do në të bënte avokatin dhe alibine e kasapanës jedhore të përpara këtyre pameve të të mërshme. Fakti pa diskutu shumë kuqovë, tjetër së dhe gjithë, së e prishës votave të opozitës. Një losja, bërja pisë të tyre, që më një që këto votat dinin një ashtë përdorimit. Dëshmi pa fund për këtë gjithë, fakte pa fund. Një tjetër gjithë është, jo shikoni që atë që kodit gjithëdhore kërkon, jo kodit për kërkon sigurit gjithëdhore, kështë kuti votimi, ka vullat e saj, me cilët të, të kryer ai votim. Dhe gjithë dokumentat e tyre, si shikoni ku çop që keni vulat dhe që dhe gjithë elementet e sigurisë të, siguris, të shkatëruar pa asnjë lidhje, pra që nuk lidhin fare atë vul me çën e përkatës të votimit. Që do të thot një pazar dhe një badërdi votash e jashtëzakonshme që merr vota hidh këtej dhe çon dhe vetëm vetëm për të realizuar manipulimin dhe grabitjen e bashkisë. Po në Kuçov keni sërish edhe në ambientet ku numërohej. Pra vendi ku numërohej, ku siç e di dhe qytetari i fundit, se cili është me kamera, ku çikohet çdo vot se cili se kujt i është dhënë. Pra për të evituar çdo gjë dhe për cilën është bërë ky investim i madh i kamerave, një tavolinë numërimi e tër, ku kalonin qindra vota, ishte pa fush pa mir, pa kamerë që ta shikonte. Pra do thotë, numroni si të doni, bëni si të doni, rreshtojini votat si të doni, dhe kontrol nuk ka, verifikim nuk ka, duke shkelu më njërën më flagrante, haptas, ditën për djelë, ato kërkesa minimale të domës për këtë gjë. E të mërshme pas taj është këvim të kë mos identifikimi. Denoncuar dhe në spak, po në kuqovë, persona që së nodhe në Shqipëri fare, të provuar që nuk janë në Shqipëri, është denoncimisht dhe në spak, e që ja rezultojnë që kanë votuar. Sepse njërës me kartat të personave të tjerë, janë pare qitu në qëtënë dhe votimit, kam votuar, sepse pa i se identifikimit biometrik nuk funksiononte. Në mbi 700 e ca në tërë teritorin, për 500 e ca mbi zjedhës, mbi gjusë milioni, e për qëtë ishim paguar miliona, ja ku i keni situatë. Pra u përdorë, që kjo votim i shumë fishtë, të votoj tjetër për tjetër, dhe të votoj në mënyrë familjarë, të zhvillohi në mënyrë të qartë dhe të qetë për të shërbyer skenarit të Kasapanës zgjedhore. Aq më tepër dhe votimi në grup, i cili po në Kuçov ka ndodhur dhe është identifikuar nga komisioner dhe është shuar dhe është ankuar në KGJ, ishte një fakt real. Pra do thotë që se ekzistonte më votim, por ai i paguar i për manipuluar votat e gjithëve votonte në emër të, të tërve si një brigadier një brigade votimi. Më të mëshme akoma, ja ku keni foto, do kërmës të kërkojë mosta ta harroni. Fleta votimit e nxjerr nga fleta votimit, votoi jashtë qendrës votimit, e futeshin brenda dhe hidhin në kuti. Mund të imagjinoni një qytetar që voton jashtë qendrës votimit, që ka ndodhur në Kasapanën e 14 majit. Faktet i keni atje. Ja ku është me foto më të qarta falë teknologjisë së sotme, fotot dhe filmimet janë të pak më dhe askusht nuk ka do të mështë të thotë për këtë kasapan. Gjithashtu, provë tjetër, është që vullat, që janë garancije vetë me procesit gjithëdhore, gjithë për shdoj që në votimi, vullat nuk gjëndët, ja ku keni vullat, vullat vjen nga Ministri e Brëndshme, jo që të vi nga Komision Gjëndore Gjithëve, që është institucioni që shpërnda vullat, e nuk gjëndët kutinë e votimit, por fshijet nga antarët e Komisionit Zonal, dhe futët pastaj në i këti tjetër. Kuptoni se qëfar badërdie bëhet fjalë? A kuptoni se qëfar badërdie? Elementi themelor, të nderuar qytetar është vula e qendrës votimit dhe të gjithë materialit janë të gjitha në qendrën e votimit. Çfarë ndodh me këta? Vula e qendrës votimit ndodhet edhe fshihet edhe futet pasi kanë bërë të tëra pistëqet dhe poshtërsit, shkon e futet në një kuti tjetër. Si ka mundësi që të mbyllet kjo çështje? A mund të ekzistoj pranimi i rezultatit zjedhorën ku qo? Si kur se së mund do dhe e tjere, tjere e tjere në plot vëndet tjera, por Po bjem, po ja po këto fakte kaq të qarta të pa që ti shikoni dhe ju dhe ka ndodhur. Dhe kjo është thjesht edhe vetëm një kasapan zgjedhore me mira elemente shumë të qarta, por ama evidente në sytuaj. Sigurisht që këtë denoncimi yuni nuk do ndalet, do të vazhdoj. Pa u lodhur deri në fund. Institucioni i votës lirë do të vendoset pa asnjë diskutim në Shqipëri. Asnjë nuk ka mundsi dhe nuk do të grabisë më vullnetin e qytetarëve mund të duket këtyre mafiozve, si kur kanë fituar ca votime që janë një kasapan zjetore. Por nuk e din se sa e rëndë do tjetë fati tyre, sepse këto fakte nuk mbyllën do të kur. Janë aty, do kërkojnë pa tjetë përgjigje, dhe e cje shqiptare, ashtu dhe institucionit e zjedore, si shkë zë, janë në prov për para kësa këtyre fakteve. O do të mbajnë qëndrim për para, si që një gjikërkonë, si që kodi gjithon kërkon, si ku shtetuta kërkon, ose këta njëgosisht deklerojnë vetë azgjësimin e tyre. Sepse, nuk ka të rezjedhje, o në kraun e ligjit, fakte dhe të vërtetës, o në kraun e mafjes dhe shkatrimit dhe të kasapanës zjedhore. Këto mira fakte, që për ndërtojnë dosjet e mëdha tonat, të cilat tashmë janë pjot për pjot, por njëgosisht e pasurohen, sepse fakte tjera të të mërshme vinë për ditë janë depozituar në organet e dhe drejtësisë, dhe në ta bëjmë dhe tyrën tonë dhe organet e drejtësisë dhe në fund, le të kenë ty ato tavë të dzetë, ato patatë të, patat të dzetë, edhe të guzojnë të mos të trajtojnë, dhe në e gjithë kjo, ka sa panë, u shbërë qartë dhe u shdërzuar të gjithë institucionëve ndërkomtare, të cilat vëndu ju njep dhe merë, të të gjitha niveleve, në Europë, shtetë dhe bashkuarë, po të gjithë dhe miqve dhe deshamizve të shumë që Shqipëria ka, sepse janë shumë të shumë ata që duan Shqipërin demokratike, që voton lirëshëm, që, që konsolidon pluralizmin në raport me ata që janë armiqë e saj dhe që i duon të keqen asaj. Ju falem dhe